Të duket një vendim natyral që ke marrë apo jo? Unë them se është një vendim që ka ardhur në mënyrë të natyrshme në tek personi im Spaku. Unë kam qenë njëri prezent, po e them me protestën time. Flas me fjalën e lirë, me publicistikën time, qoftë me pjesëmarrjen protesta të shoqërisë civile. Kështu që ka qenë një gjë e natyrshme, por rrit një moment aty që e shikoja nga jashtë, ishte më e vështirë për të ndikuar. Do duhet të hysh në sistem që të mund të ndryshosh sadopak sistemin. Dhe duke qenë edhe një mosh të tillë, në pjekuri të tillë, kur futja në sistem nuk besoj se do të ndryshoj profilin, mendoj se vërtet mund të ndikoj sadopak në atë pozicionin tim, sado modest që të jetë. Ky është arsye pse mora këtë vendim që mund të duket radikal për një shkrimtare, por mendoj për një njerëz të fjalës me natyrën time që rebelon shumë shpesh, mendoj se mund të jetë një vendim i drejtë. Shiko, shënjat po të tregojnë që do ketë një ndryshim në Shqipëri, ti në momentin e parë që vjen nga letërsia në politik, ti bëhesh deputet e shkon në parlament. Ngjarja e fundit me raportin që ti e peset çfarë tha drejtori i IDM-s. Ai më njëherë sa është publikuar nga Transparency International, e kupton, dhe ka patur ata njerëzit e vazhdueshëm në Shqipëri që duan të legjitimojnë, të sulmojnë, se nuk ju pëlqen kur ju thua një gjë të vërtetë. Në këtë situatë na çon ke fuqia e deputetit në një sens. Të gjithë shqiptarët kanë një ndjenjë përçmimi për deputetët. Pyetja ime për ty është një pyetje e drejtë për drejtë, i takon ndoshta të ardhmes, po do ta provojmë ne se prandaj njerëzit janë të ndeshëm. Kush është i ndeshëm? Është i ndeshëm në gjithë projektin, nuk është i ndeshëm për 2 vjet o për 3 muaj. Në qoftë se nuk do ishte dakord me një ligj i cili është ka kundërthënie ose është ligj me porosi i majorancës që vjen, do kishte qenë aq kurajoze sa thojë në parlament? Unë i kalon për te i filtrave të mi, unë nuk e votoj? Jo, kjo është mëse e vërtet, Adi. Nuk dhe të pranoj kur, gjëra që e kam thënë dhe në intervjisa tjera, për e fe prej përsëris të një sonë të këtu, dhe jam shumë e sinqertë, që asgjë që është jashtë principeve të mija nuk do të ndodhi. Unë nuk jam as kamarieri e politikës, dhe as kamarieri e as një lideri. Kështu që kjo është një gjëra shumë e sigurët. Vetëm ligje, vetëm gjëra që kanë bëjnë me atë të çfarë për cilën unë kam mirë në politikë, vetëm ato ligje do të kalojnë të paktën me votën time. Me votën e të tjerëve nuk e di, po për veten time mendoj se kam një përgjegjësi personale kur e them fjalën që them. Mirë, atëherë, përfitoj nga rasti të të bëj ty një pyetje shumë të rëndësishme.